VMRO-ja ka kritikuar sot liderët e LSDM-s duke përmendur dy ngjarje që kanë ndodhur pikërisht në kohën kur në pushtet ishte pikërisht kjo parti. Partia aktuale në pushtet ka përmendur vrasjet në liçenin e Smilkovës dhe vdekjen e gazetarit Mladenov, ndërsa ka etiketuar ish-kryeministrin Zoran Zaev duke akuzuar se kishte rrezikuar reputacionin e vendit duke premtuar se do të jepte fate për zbardhjen e këtyre ngjarjeve të jetë të diskutueshme në opinion. Populli nuk mori as shpjegim dhe as të vërtetën nga Zaevi, vetëm tradhti në çdo fush, theksohet në reagimin e VMRO-s. Кога Венко Филипче вели дека народот треба да учи од Заев и дека нема друг како него, треба да каже дали мисли на давањето на лиценци за производство на марихуана на своји братучеди. Дали Венко Филипче учи од Заев како да дава бизниси со дрога на своји блиски роднини. Зоран Заев даде неколку лиценци за производство на марихуана на своји блиски луѓе. Производството на марихуана го направија куќен бизнис. Дали Венко Филипче му се восхитува на Заев за грабежот кој го направи? Има ли Венко Филипче план да биде ист како Заев и дали за тоа е неговата политичка борба? Добро е што Венко Филипче призна се и јасно кажа дека се огледува и дека го следи примерот на Зоран Заев, за никој да нема дилеми какви политики би преземал. Sipas VMRO-s, nëse Filipçe dëshiron të pozicionojë publikisht veten si pasardhës i Zaevit, qytetarët duhet të dinë nëse janë dakord për një vazhdim të së njëjtës histori vetëm me një maskë të re. Partia në pushtet thekson se qytetarët nuk mund të presin asgjë nga LSDM-ja e as nga Filipçe, i cili dëshiron të jetë një Zaev i dytë, një njeri në udhëheqjen e të cilit vendi ra në krizat më të thella që nga pavarësia e saj.